115 vjet më parë në qytetin e Elbasanit u zhvillua një nga ngjarjet më të shënuara të historisë së arsimit dhe kulturës shqiptare. Kongresi i Elbasanit është përkujtuar këtë të martë në godinën dhe ditën kur nisi punimet, me përfaqësues nga trevat shqiptare dhe shqipfolse, ku vendos edhe përhapjen e shkollës normale të Elbasanit, e cila përgatiti mësues për gjithë vendin dhe zhvilloi arsimin kombëtar. Një event i veçantë i cili erdhi si bashkëpunim i Muzeut Historik Kombëtar dhe Bashkisë së Elbasanit. Eventet historike të cilat janë marrë në këtë kongres me anë të fotografive, me anë të vendimeve të ndryshme dhe në mënyrë që jo vetëm qytetarët e Elbasanit, por dhe qytetarët e tjerë ta shikojnë dhe të jenë në brendësi të këtyre eventeve historike të cilat kanë ndryshuar në një farë mënyrë arsimin e Shqipërisë. Ishte një ngjarje me rëndësi mbarkombëtare. Ky kongres vendosi së pari hapjen e shkollës normale, e cila do të përgatiste mësues në gjuhën shqipe për nevojat që do të kishin shkollat që do të hapeshin në këtë periudhë. Kongresi i Elbasanit dha mesazhin e ruajtjes dhe përçimit të gjuhës shqipe, por mësues dhe gjuhëtar shprehen me shqetësim për faktin se të rinjt po shfaqin një endek në këtë drejtim. Ne të përpiqemi të ruajmë mësimet e dala nga ky kongres, në radhë të parë për shkollën dhe për gjuhën shqipe. Për hir të vërtetës, si mësuese prej 40 e ca vjetësh, mund të them që ka një mpakje në këtë drejtim, ka një rënje. Mbase është vetë shoqëria në të cilën jetojmë, por gjithsesi mësuesit intelektualë duhet të bëjnë përpjekje për ta ruajtur gjuhën, pse jo dhe për ta pasuruar atë. Kemi nevojë për një arsim sa më cilësor. Dhe ky është mësimi i parë që jepet sot për arsim cilësor, dhe së dyti po mua një gjë shumë e rëndësishme, kjo është një histori e kongresit që shkon për te Elbasanit. Unë nuk e di nëse qyteti sot do të jetë sërish në gjendje të prodhojë një histori që te kalon kufit e vet. Për këtë ne kemi nevojë që pasurinë që e kemi nga këta njerëz të përpara 100 viteve ne do ta nxjerrim në pa. Në Elbasan, 115 vjet më parë, u mbajt kongresi ku u vendos përhapjen e shkollës së parë të mesme shqipe kombëtare, e cila i hapi dyert e saj në 10 orë 1909 me 140 nxënës nga e gjithë Shqipëria. Në kongresin e Elbasanit, që nisi punimet në 2 shtator 1909, morën pjesë 35 përfaqësues nga 28 klube dhe shoqëri patriotike, brenda dhe jashtë territorit shqiptar.